lista e hapur, ka dhe anën e saj të errët në një farë mënyrë që kryetari nuk di se çfarë do të kemë në ekipin tim. Po kush po qen hallin kryetarit? Po demokracia është përfaqësim. Po pse ne për pushtetin e kryetarit ne kemi problemin? Kush do jenë? Ktu dhe kryetarët janë bërë të përgjegjshëm. Ata demokrat apo socialistë që do të futen nesër në parlament? Ne s'kemi, ne nuk kemi një standard as të funksionimit të brendshëm të partive, se ne na janë bërë kryetar partish prej 30 vjetësh, që edhe vetë se majnë mend se kur kanë hyrë, edhe çka kanë bërë. Edhe gjelen prap kryetar dhe janë bërë kryetar pronar dhe këto kryetar pronar me këtë ligj, me listat e mbyllura, me zhdukjen e garës, janë bërë dhe pronar listash. Dhe kjo ka krijuar një ngërsh dhe një handikap të jashtëzakonshëm, sepse e para ka hequr mundësinë e qytetarit që të zgjedhë përfaqësuesin e tij dhe ka zhdukur garën. Kuota deri sot që ne flasim është shndruar në një privilegj të disa grave që janë obortare të kryetarëve. Kryetarët na i ka shndruar në pashallar, disa gra në pashallesha, që thjesht i shërbejnë kryetarit, që s'ka lidhje me elektorat, as kanë lidhje me çështjet e qytetarëve dhe që kanë krijuar këto situata ngërçi të atij institucioni aq të rëndësishëm që është Kuvendi i Shqipërisë.